Kolege, a jeni odhë qysh? Shumë, shumë mirë e paske dekoru këtë kët farë plepin. E, po më pëlqen, e, këto të kuqet me të kallzu kështu drejt, s'po du fort me mikromenaxhu, a po din? Po këto janë ma shumë për, e, për bajram. E, për vitrina kena qef diqysh me e qitë do dollar, a din? Se janë simbol i dashurisë. Se thujnë, e, kush e ko poren, këtë e dojnë, a din? E, amo, po më pëlqen kështu përgjithësi dekorimi që i ke bo. Po shumë mirë, mas pari ty urime dita e parë, ha? Unë e diqysh dita e parë, fort më bën një farë, më jep një farë, ha! Se të qeli një biznes t'ri, më jep një farë entuziazmi. Hajde, bujrëm, ulu, ulu, lutem, le ato se s'ka nevojë. Ulu që kjo është veni, veç pak, alo. E që qito, hajde kënina. Që kjo pozita jote, do më thonë që tu, Mirë është, ulu, ulu lirisht, ulu, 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 shlirë, shlirë. Që sam, që që shpo të shko me setër, tavolina e zezë, e pas ke organizue, ti me ngjyra me seneme. Ti je këtu, head, që thujnë, kuka, ti udhëheq, do më thonë kur të vjen, vin klientat, ti udhëheq edhe i këshyr drejt në bebzat synit, edhe ja kallzon informatat që ata kanë nevojë me i ditë, mas pari, po du më thonë kështu, arsyeja pse ti je ardhur këtu është për shkak se do të me më asistu mu pak, se shumë biznese, 100 biznese, 100 termine po mikin, anej knej, edhe detyra jote, veç dy sene i ki. E para është, më ma nxjerr gjumin, më thonë, qu, qu shef, qu ka dole, qu, qu shkon punë, se ka ne po harrej, po lodh në atë natën të punue. E dyta është, e, më ma kujtu, më thonë, qu, shef, hanaj sen se je tho, e më që je bo, e, ma kujton pak, edhe, edhe e dikur e treta më thu, shef, u kry puna, shko tash shpi, shko tash shpi, din, më ma organizu pak jetën biznesit privat, që me pos pak një farë loj laramani edhe unë se tani po bin depresion, edhe mbrame dikur ma bën shef natën e mirë, gjumin e amël, gjithë me fjalë. Kur që nesër, shtu, se në vogla tani vazhdon cikli, që të jenë një prej detyrave edhe tjera s'ka ki, s'ki, kur që çka është.